Vendet që do ju paguajnë që të jetoni ato. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Jetësa është e bërë dhe kushtueshëm këto ditë. Ndërmjet kostos e jetesës dhe shpenzimeve të jetës, ka momente kur mund të ndihesh sikur nuk ke mundësi të mbulosh shpenzimet e tua të zakonshme, e aq më pak të kursesh, por a mund të imagjinosh skenarin e kundërt? Jo vetëm që nuk të duhet të paguash për vendbanimin tënd, por në fakt të marrësh para për të jetuar atje. Kjo mund të tingëllojë e pabesueshme për të qenë e vërtetë, por unë jam këtu të të siguroj që realisht është e vërtetë dhe të gjithë ju mund të shkoni të jetoni atje. Sot do të eksplorojmë 10 vendet në të gjithë globin që janë të gatshme të ofrojnë para që ti të jetosh aty. Një kujtesë e shkurtër përpara se të fillojmë, abonohuni falas në kanalin tonë duke klikuar butonin e kuq subscribe dhe unë të garantoj që nuk do të zhgënjesh. Duke parë videot tona ti do të largohesh nga rutina e përditshme, do të largosh stresin si dhe do të marrësh tonelata informacionesh të dobishme për të cilat askush nuk ju ka treguar deri tani. Shikim të këndshëm.